Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi rikthyer sërish në aktualitet ku do të ndalemi ditën e sotme tek Palestina, ku rreth 75% e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara nga 193 që janë gjithsej e kanë njohur tashmë pra Palestinën si shtet dhe në OKB Palestina ka statusin e shtetit vëzhgues të përhershëm që i jep këtu pra të drejtën për të marrë pjesë në punimet e organizatës, por jo të drejtë vote. Dhe nga ana tjetër në pjesën e dytë do ndalemi tek kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, i cili ka pranuar se qeveria e tij në detyrë ka disa dallime në qëndrime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deklaratë kjo e ardhur mbas vendimit të Uashingtonit sa i përket dialogut strategjik mes SHBA-së dhe Kosovës. Ndjekim insertin e parë dhe rikthehemi. Rreth 75% e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara, nga 193 që janë gjithsej, e kanë njohur tashmë Palestinën si shtet. Në OKB Palestina, transmeton BBC, ka statusin e shtetit vëzhgues të përhershëm, që i jep të drejtë për të marrë pjesë në punimet e organizatës, por jo të drejtë vote. Me njohje nga Mbretëria e Bashkuar, Australia dhe Kanadaja, Palestina pritet që të marrë njohje edhe nga Franca, Belgjika, Malta. SHBA-ja do mbetet i vetmi anëtar i përhershëm që nuk e njeh. Prej vitesh qeveritë britanike kanë theksuar se njohja e Palestinës do të ndodhë si pjesë e një procesi paqe në bashkërendim me aleatët dhe në momentin me ndikimin më të madh. Por situata e rënduar në Gaza, uria masive dhe zhgënjimi i opinionit publik perëndimor kanë sjellë një ndryshim të qasjes. Disa vende po vendosin kushte për njohje. Kanadaja, për shembull, kërkon që Autoriteti Palestinez të angazhohet për reforma, të mbajë zgjedhjet në vitin 2026 dhe të çmilitarizojë shtetin e ardhshëm. SHBA-të janë shprehur qartë kundër njohjes së shtetit të Palestinës, duke theksuar se kjo do përforconte Hamasin dhe do nxiste një reagim të ashpër nga Izraeli, përfshirë aneksimin e mëtejshëm të territoreve palestineze. Kryeministri izraelit Netanyahu ka reaguar ashpër ndaj vendimit të Britanisë së Madhe, Kanadasë dhe Australisë për të njohur zyrtarisht shtetin e Palestinës. Kreu i qeverisë e ka cilësuar këtë hap si një rrezik për ekzistencën e Izraelit dhe një shpërblim absurd për terrorizmin. Ai ka paralajmëruar gjithashtu se Izraeli do të luftojë shtetit hebre. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për të diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kam të ftuar zotin Nexhat Aziri. Zoti Aziri, ju përshëndes, faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje për ju dhe teleshikuesit tuaj. Ju falenderoj zoti Aziri për ta nisur me insertin që sapo dëgjuam së bashku sa i përket njohjes së Palestinës. Pyetja ime e parë është a është vërtet realisht e drejtë të ndalohet njohja e një shteti, pra ashtu si e thashë edhe në fillim ku 75% e botës, botës tashmë e kanë bërë këtë. Për mu qëndron pak sa një çështje paradoksale derisa po vazhdon lufta në Palestinë dhe plani i Izraelit për ta aneksuar Gazën, njohja nga këto shtetet që i përmendim, qoftë nga Britania e Madhe dhe shtetet të tjera, apo 75 shtete anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, më duket paksa hipokrizi këtu e Perëndimit apo bashkësisë ndërkombëtare në përgjithësi, pasi që Izraeli po vazhdon ofenzivat e tij ndaj kryesisht ndaj civilëve me synimin e qartë dhe me planin që është shpalosur edhe nga kryeministri izraelit Netanyahu për aneksimin e tërë rajonit të Gazës. Atëherë nëse Izraeli anekson gjithë këtë territor, pra gjysmen e asaj çfarë ka mbetur nga Palestina, atëherë shtrohet pyetja ç'kuptim do të ketë këto njohje që vijnë për Palestinën. Megjithatë, në një aspekt tjetër, kur dalim për ta shikuar, ndoshta mund të jetë edhe një presion ndaj Tel Avivit apo Jerusalemit zyrtar tashmë, që për të ndalë ofensivën e tij në Gaza dhe për t'i dhënë një shans të re procesit paqësor mes dy popujve, pra atij palestinez dhe izraelit, që dikun zgjat plot 6 dekada që nga viti 1967. Është Zoti Aziri, nga ana tjetër, a ka justifikime dhe frika po i quajnë në thonjëza pra e Benjamin Netanyahut se kjo është një rrezik për Izraelin? Nuk besoj që mund të jetë një. Një justifikim i arsyeshëm, pasi që gjithë këto vite të luftës palestinezo-izraelite nuk kemi parë asnjëherë një dominancë të palës palestineze përpos asaj izraelite. Andaj kjo nuk mund të jetë edhe një pengesë që ky rajon të shkojë drejt paqes dhe të vijë sikur të vijë në pah plani që përkrahet nga shumica e bashkësisë ndërkombëtare ai i zgjidhjes së problemit me dy shtete. E qartë, zoti Haziri, a nuk po e forcon tashmë, po them, refuzimi i Perëndimit Hamasin edhe ekstremistët nga ana tjetër, duke dëshpëruar kështu të gjithë popullsinë palestineze? Ajo që bashkësia ndërkombëtare në raport me Hamasin është e qartë, Pra, e konsideron si një organizatë terroriste, nuk asnjëherë Izraeli nuk është dënuar apo nuk është nuk është i thënë mu deklaruar thjesht se nuk duhet ta luftojë Hamasin. Mirëpo, Izrael, planet e izraelite kanë shkuar, kanë shkuar përtej eliminimit të organizatës terroriste Hamas, e cila financohet dhe nga Irani dhe mbështet ka mbështetje të madhe nga Irani qoftë në logjistikë, qoftë në financime, qoftë në armatim. Mhm. Megjithatë, këtu sigurisht shihet qartë se Izraeli ka kaluar ato caqet e lejuara apo caqet normale të luftimit të një organizate terrorizme, kur ka vendosur që të ecë me planin e saj për aneksimin e Gazës. Mhm. E qartë, zoti Haziri, sa të realizueshme janë kushtet që vendos Kanadaja, reforma pra zgjedhje dhe çmilitarizim sa i përket një lufte si kjo? Është mjaft Tuj e pas parasysh historikun e këtij konflikti, mhm. duke pas parasysh divergjencat e mëdha mes Hamasit dhe asaj që quhet Organizata për Çlirimin e Palestinës, e cila në fakt kontrollon vetëm bregun perëndimor, mhm. pra jo dhe Gazën, Gaza është nën pushtetin apo nën nëse mund të themi nën qeverisjen e Hamasit, e kështu që është bukur problematike, bukur sfiduese për vetë autoritetin palestinez që të vendos një lloj sistemi normal të demokracisë në atë rajon, qoftë me organizimin e zgjedhjeve, por qoftë edhe me fillimin e reformave, duke i pasur parasysh këto divergjencat e mëdha që janë mes dy organizatave apo dy rajoneve, bregut perëndimor dhe vetë Gazës, ku bregun perëndimor qeveris autoriteti palestinez, ndërsa në Gaza është si pushtet është Hamasi. Dhe kur kemi parasysh divergjencat e gjata historike mes këtyre dy organizatave, është shumë shumë vështirë që të flitet për ndonjë reformë, mhm. siç janë kushtet e Kanadas apo edhe bashkësisë ndërkombëtare, për të vendosur një stabilitet dhe një farë forme të një qeverisje apo një rendi demokratik në territorin e Gazës, mhm. sidomos në territorin e Gazës. Në të kundërt, zoti Haziri, a ekziston vërtet rreziku pra që qëndrimi kundër njohjes ta izolojë Izraelin në arenën ndërkombëtare? Nuk pres që Izraeli të izolohet në arenën ndërkombëtare mhm. për shkak të fuqisë së madhe qoftë diplomatike, qoftë ushtarake, pasandej përkrahja që ka nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por edhe këto shtetet që e kanë njohur Palestinën, siç ishte Britania e Madhe dhe shtetet të tjera, nuk Nuk pres që të bëjnë aq presion të madh sa që Izraeli të izolohet në aspektin në arenën ndërkombëtare apo të përjashtohet nga organizata ndërkombëtare ku ky shtet është anëtar. Pra, vetë njohja mendoj se ka ardhur si një rezultat më i butë për për vetë Izraelin dhe qeverinë e Netanyahut, qeveri kjo e cila po ashtu në Izrael kundërshtohet me mjaft protesta edhe për shkak të zgjatjes së luftës në Gaza, por edhe për afera të mëdha korruptive. Që kanë goditur qeverinë e Netanyahut. Mhm. E qartë, Aziri, për të kaluar pak edhe tek Rusia edhe Ukraina. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, pas tensioneve, sipas tij pra që janë krijuar mes anëtarëve lindorë të NATO-s dhe Kremlinit, ka thënë ai po rriten, ka kërkuar që të shtohen edhe masa shtesë, pra duke drejtuar kështu Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Rusisë. A mendoni se është pikërisht tani koha që këto masa shtesë Dhe këto sanksione të vendosen tani ndaj shtetit rus? Kjo është në vazhdën e gjithë ngjarjeve që zhvillohet, që zhvillohet në raport Rusi dhe Ukrainë, natyrisht që pas refuzimit të ofertave nga presidenti Trump që ju bëri Kremlini, atëherë pres që sanksionet qoftë nga Bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të fillojnë duke u sforcuar ndaj Kremlinit zyrtar. Megjithatë, Rusia ka filluar që përgjigjet ndaj këtyre sanksioneve edhe me provokime të ndryshme duke shkelur edhe zonat e tjera të shteteve anëtare të NATO-s dhe me këtë ka qëllimin që të testojë një farë lloj uniteti brenda vetë NATO-s dhe brenda vetë Perëndimit. Kështu që në ditët e ardhshme Perëndimi, kur flas për Perëndimin, flas për Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pres që t'i sforcojnë sanksionet ndaj Rusisë dhe kjo do të ishte një lajm i mirë edhe për vetë Zelenskin, pasi që do të mund t'i krijonte një mbështetje qoftë në terren, në beteja me ushtrinë ruse, por edhe një moral të ngritur tek populli ukrainas. E qartë, zoti Aziri, të mos harrojmë këtu se kemi pasur një paketë pra 18 të sanksioneve nga ana e Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Mendoni se një paketë e 19 do të kishte vërtet ndikim real? Besoj që edhe paketa e 18, mhm. edhe ajo e 19 ka ndikimet e tyre reale, po mos të ishin disa shtete brenda Bashkimit Evropian që po vazhdojnë tregtinë me Rusinë, sidomos në drejtim të blerjes së gazit. Ne kemi edhe paralajmërimin e presidentit kryeministrit hungarez zotit Orban se ai do të vazhdojë për blerjen e gazit rus. Pastaj kemi po ashtu deklaratat e presidentit sllovak Fico se Sllovakia nuk do të ndalojë tregtinë, sidomos blerjen e gazit nga Rusia, dhe këto janë të, të çara që shkaktojnë mjaft probleme, pasi që Rusia mund të i përdorë këto dy shtete për të transport mhm. për të bërë shitjen e gazit të saj edhe për shtetet e tjera nën paketimin qoftë për Hungarinë apo qoftë për Sllovakinë. Pra janë këto të çarat që janë duke damtu Bashkimin Evropian sa i përket instrumentit të saj të sanksioneve ndaj Rusisë dhe një farë forme po e trimrojnë edhe vetë Moskën zyrtare që të vazhdojë luftën në Ukrainë, por edhe të vazhdojë atë politikën provokuese dhe agresive edhe ndaj Bashkimit Evropian. E qartë. Mirë, zoti Aziri, pyetja e fundit për ta mbyllur pjesën e parë. A mund të shihet vërtet zhgënjimi i presidentit të SHBA-së Donald Trump, i cili ka deklaruar disa herë se është i zhgënjyer nga presidenti rus Vladimir Putin dhe kjo të sjellë një mundësi pra që Uashingtoni të rreshtohet më afër me mbështetjen ndaj Kievit? Kjo është, do të thoja, edhe një shpresë për vetë Kievin zyrtar. Mhm. Nëse presidenti Trump vendos që tashmë deklaratat e tij në publik t'i kthejë edhe në veprime, atëherë ne mund të presim një shtetet me një Amerikë apo një administratë të presidentit Trump shumë më të angazhuar në krah të Ukrainës dhe kjo do të përcillet qoftë me ndihma ushtarake, qoftë edhe me sanksione të tjera. ndaj Moskës, e kështu që përbën një momentum të ri për vetë Ukrainën, por edhe për zhvillimin e luftës në raport me Rusinë, ku mund të kemi rezultati i terrenit mund të jetë shumë shpejt në favor të Ukrainës, pasi që Ukraina mund të marrë mjaft armatim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndihma financiare që po ashtu janë të nevojshme për Kievin zyrtar, edhe pse flitet atje për një korrupsion mjaft të madh brenda qeverisë të zotit Zelenski, por edhe mrena vetë asaj që quhet strategji ushtarake mbrojtëse e Ukrainës. Megjithatë, pres që presidenti Trump nga fjalët tashmë të kalojë në vepra, pasi që përgjigja e Moskës ndaj ofertës së tij për të sjellë paqe në Ukrainë tashmë është negative. E qartë. Mirë, zoti Aziri, për të kaluar tek Kosova, sa i përket vendimit të SHBA-së, pra për ndërprerjen e dialogut strategjik, pra SHBA-Kosovë, si e keni parë këtë pezullim dhe cilat do të jenë ndërkaq edhe pasojat që do të sjelli dhe nga ana tjetër si e keni parë deklaratën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti sa i përket këtij vendimi? Vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta pezulluar dialogun strategjik me Kosovën vije në një situatë jo fort të lehtë për Kosovën duke pas parasysh edhe krizën politike dhe institucionale që tashmë po vazhdon që nga përfundimi i zgjedhjeve parlamentare të 9 shkurtit, është një goditje e rëndë për vetë Kosovën, për vetë qeverinë e Kosovës dhe për vetë procesin e do të thoja të.